Mbrytje kryesori marrëveshjes së 5 qershorit është tashmë një realitet. Komisioni Qendror I Zgjedhjeve, I reformatuar pas marrëveshjes mes Partisë Socialiste, Partisë Demokratike dhe LSI-s, ngriti sot dy trupat e saj, Komisionin e Sankcioneve dhe Ankesave dhe Këshillin Rregullator. Koha e shkurtër e cila është në dispozicion të përgatitjes së këtyre zgjedhjeve, të tejkalohet me një vullnet akoma më të shtuar prej secilit prej nesh. Prioriteti I opozitës në këtë zgjedhje, përfaqësuar në KQZ nga zonës komisionera Pelinku, është implementimi I teknologjisë në zgjedhje. Dhe që identifikimi biometrik I votuesve të mos dështojë, duhet që në këtë sallë Këshilli Rregullator të marrë disa vendime për të hapur rrugë procedurave të tenderimit të teknologjisë. Ne kemi përgatitur një urdhër për të ngritur një grup punë. Shumë shpejt do të përgatisim draftin e akteve përkatëse të cilat do të shqyrtohen nga rregullatori në lidhje me këtë çështje. Jemi të ndërgjeshëm që ka mjaft sensibilitet nga politika në lidhje me këtë çështje. Dhe për sa kohë që qoftë edhe një pjesë e saj e shikon si një aspekt që lidhet ngushtësisht me integritetin e procesit zgjedhor, ne kemi gjithë fokusin te kjo çështje. Puna për Komisionin e Sankcioneve dhe Ankesave, apo I njohur ndryshe si KAS, do të fillojë pak më vonë. Atëherë kur partitë politike apo kandidatët të vinë me ndonjë kundërshti për vendimet e Kryekomisionerit Celibashi apo edhe të rregullatorit. Për ABC News, Esion Ekonomik.